Alba, të përshëndes. Të lutem, cili ishte qëndrimi në këtë dalje për mediat? Të lutem, na informo. Qëndrimi në këtë dalje nga ana e autoritetit dhe italiana është pasi se grupet kriminale kanë ndryshuar tashmë praktikën në praktikën e marijuanës nga brigjet shqiptare në Itali. Pasi se ngarkesa me drogë është ngarkuar në mes të detit, pa në mes të ujrave ndërkombëtare, konfirmonu këtë të dyshim të tyre. Ishim mësuar prej më shumë se një viti që nuk ishim operacione të sekuestrimit të gomoneve me drogën nga Shqipëria dhe Italis. Për fakti se në Itali vazhdon të kampi marijuanë shqiptare kishte sjell shumë dyshime mbi rrugët e trafikimit dhe transportimit të tyre. O mega operacioni i djeshëm konfirmoj pikërisht këtë. Pra, bëgjipet kriminale kanë gjetur rrugë me metodat të reja, si që është pra transporti i marijuanës dhe kalimi nga një kafë në anien, apo në gomonen, apo në barkë me vera, si që në këtë rast, në urat ndërkombëtare në mënyrë për të evituar pra kontroleve në brigjet midis dy vendeve. Kanë zgjedhur një mënyrë mjaft origjinale në një barkë vela me dy skiper ukrainas, të cilët të kishin pamjen e dy turistëve të cilët përundronin një zonë mjaft të njohur turistike italiane, si që Santa Maria di Leuca, një zonë mjaft e frekuentuar në këtë sezon vere, dhe mendonin se do t'i shpëtonin pra syve të autoritetet italiane. Ka qenë një operacion mjaft kompleks, pasi ka kërkuar ndërhyrjen jo vetëm të autoriteteve shqiptare, jo vetëm të repatit të Guardia di Finanza italiane në Durrës, por ka kërkuar në ndërhyrjen e mjaft reparteve në brigjet ugore italiane. Në repartin e Tarantos, Lejtës, Samia di Leuca, por dhe pratika dimare. Të gjitha këto të koordinuar nga një komandë generali që ishte Lejtë. Pra, si pas Guardia di Finanza, grupet kriminale gjithmonë vazhdojnë të suprizojnë me metodat e reja për të trafikuar pra drogën në këtë rast marijuanën nga brigjet shqiptare në brigjet italiane. Si pas autoritetet italiane, është një nga kesë, cila të sillte të një një përfitim rreth 10 milion euro, që pa dyshim do të shërbente këtë drogë pra për të furnizuar të gjitha prekjet ilegale. Dyshimet janë se ndoshta edhe herë tjetër është përdorur një praktikë e tillë. Operacioni është ekzekutuar 13 milje nga brigjet shqiptare dhe në ato pjesë, sipas asaj ato çfarë ato kanë sot në komunikatën e shtypit, midis brigjeve të detit aviatik dhe brigjeve të detit të jonë. Pra një operacion i cili ka quar dhe në këtë sekuestrim. Në Itali kemi dy arestimet e dy shtetasve Ukrainas dhe sekuestrimin e barkës a vela, e cila tashmë barkës me vela, e cila tashmë është shoqëruar në portin e Gallipolis, dhe kemi tre arestimet të cila si pas autoritetet italiane janë kryer në Shqipëri. Për më shumë besoj se detajet i kanë dhënë autoritetet shqiptare dje, pasi është se autoritetet italiane kanë preferuar të flasin rreth 24 orë pasi fjalën e kanë thënë pra policia shqiptare. Në bizohet në fjalën e tyre, si ka qenë një bashkëpunim mjaft i mirë me repatin e Guardia di Finanza në Durrës, por dhe me qendrën e koordinimit ndërkombëtar të bashkëpunimit midis dy policive, por dhe të policisë shqiptare. Falenderoj. Të falenderoj për lidhjen.